The owners of this house in the Albanian capital say this was the room where 77 years ago a Jewish couple and their 10-year-old son were kept hidden. They say Nisim, Sarah and Aron Aladjem arrived here from Bulgaria in 1943 as World War II raged across most of Europe, and that the family stayed here for 14 months in the house of Rifat Hoxha and his wife Feyzia. Their son, Recep Hoxha, wasn't born at that time, but is proud of what his parents did. Familja jonë është si një nga familjet e shumta shqiptare që të ndodhur në kohën kur hebrejt kishin një lloj, themi, një lloj largimi nga vendet ku banonin, nga parsyet e dini që ishte një lloj represioni që po të isha hebret ishte një person, domethënë i diskriminuar deri edhe me pasoja deri në shfarosje. Shumë hebrej morën rrugën nga vendet ku jetonin drejt një vendi shpëtimi. When Nazi German forces occupied Albania in 1943, they asked local authorities to hand over the names of Jews. They refused. Albania was the only German-occupied country where the Jewish population increased during the war, from a few hundred to 2,000. In order to save Jews, many in this Muslim-majority country had to improvise. Erdhi një moment që këta nuk mund të mbajnin identitetin e vet. Për arsye se një emër hebret dallohet më një herë që nga emri që është një hebre. Dhe për gjithë hebrejt që erdhën në Shqipëri, domethënë lindte problemi i një ndryshimi emri. Dhe në rastin konkret, ai ka marrë emrin Recep, emrin që kam unë sot. Këto janë të gjithë familjet që kanë kontribuar dhe shtrëhuar hebrejt tiranëse. Janë të gjithë tiranës. Fatos Çoçia has turned his house into a museum to remember those who were saved. He says his father was among those who helped during the war and secretly sheltered Avran Ashraf, a man who had escaped from Greece. Këtu ka qenë një garnizon gjerman që kontrollonte rrugën këtu, i thoshin Kodra Kuqe. Babai edhe si fshatar edhe Avramin dhe kalon pa ndonjë problem, me gomarin përpara, me kështu edhe pa problem. According to Israeli documents, almost all Jews living within Albania's borders during the German occupation survived, except for one family. Albanians say the reason was Besa, a code of honour practiced for centuries. It's a tradition by which you must protect anyone who knocks on your door and give them shelter, food and a bed to sleep in. Fjala Bes do thot fjalë e dhënë. Edhe kur tjetri premton diçka, ose edhe mikun për shembull mos e prem bes. Prandaj edhe këtu hebrejt gjetën siguri, edhe i siguroi jetë atyre dhe shpëtuan vetëm nga fjala bes, sepse fjala bes është në karakterin e shqiptarit. The life-saving efforts of Albanian families were not discussed during almost 5 decades of communist rule. Only after Albania became a democratic country in the early 1990s did families start to share their stories. Dikush e lidh me anën e mikpritjes së kombit shqiptar, dikush me humanizmin që ka kombi ynë, dikush e lidh me aspektin fetar, por në të gjitha rastet ne kemi edhe shqiptarët katolikë dhe ortodoks dhe muslimanë që kanë dhënë të njëjtin kontribut. Kemi edhe shqiptarët e varfër, por edhe ato të pasur. Recep Hoxha says he has kept in contact with the Aladjem family. He says that in 2009 he visited Aron Aladjem, who as a 10-year-old took refuge in his parents' home. For Hoxha, this clock, a gift from the Aladjem family, is a daily reminder of the people who were saved in this house.